Këtë të dilë besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë historinë e shërimit të një vajze të sëmurë pas lutjeve këmbgulse të nënës së saj. Kjo grua ishte pagane dhe nuk i përkiste popullit të Izraelit. Për këtë arsye, ajo shihej me përçmim nga izraelitët. Çdo i huaj që nuk i përkiste popullit të Izraelit paraqykohej nga këta të fundit. Por kjo grua, duke hedhur tej çdo përçmim dhe paraqykim, shkon dhe i lutet Zotit Krisht që të shërojë vajzën e saj, e cila vuante shumë. Pas një dialogu shumë domethënës, Zoti Krisht shëron vajzën dhe njëkohësisht vënë në dukje besimin e madh që kishte kjo grua. Me të vërtetë që besimi i kësaj gruaje ishte shumë i madh. Plot 3 herë ajo e adhuroi Zotin dhe ju lut për të bijën. Për asnjë moment nuk u tërhoq nga kërkesa, por me këmbgulje shumë të madhe arriti atë që dëshironte. Zoti Krisht, kur pa besën e saj të palëkundur, i thotë: "O grua, besa jote është e madhe. Tu boft sido." Edhe bija u shërua që në atë çast. Çdo njeri që thotë se është besimtar duhet ta tregojë edhe me vepra dashurie për të mirën e tij, të familjes dhe të vendit ku jeton. Të krishterët ortodoks në meshën e sotme morën mesazhin e rëndësishëm se besimi vendosur dhe veprat e mira e afrojnë njeriu me Perëndin, por edhe me njëri tjetrin.